Jeni gati për ofertën e radhës? Ofertë ekskluzive për festat e fundvitit nga Relax Media. Kataloga të veçantë me lak parcial dhe embos, kalendar muri, kalendar për tavolina, 3D ora muri, fletore të punës, kese të letrës, notesa për shënime, ljapsa, shkrepsa, si dhe shumë shërbime të tjera, me çmimet më të lira në treg. Oferta është e limituar. Shfrytëzoni këtë ofertë vetëm për këtë muaj. Oferta për të gjithë vlen deri me 30 dhjetor. Mali s'ka askund, veç lodheni. Telefon 045 648 448. Vetëm Relax Media Gjiljan.